السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محدثي الشيخ عبد الكريم الخدير، الله رويت مني أودع شكورت ثوت فلات برنسين لو تيفا تونا برتتيرت تشوفشن أتا شي دويم ينتافرت من نيفا أبو براتا شنو كي دويم كومون سيمي بوس مس نيفا ديشكا edhe me styrë. Tha shehu pas gatë shumë, edhe ishka pëlqeu, pëlqeu në fund të fjallës tina, e cila nga të regon se sa është të rësish me mulut për tjera. Tha shehu, el i këtharu minë të dua li lgajri, la shakke ale në hu dalilun, min salamet il kalb, min il gilli vë lhekët. Tha të lutjet e shpeshta për të tjerët, pa dyshim se shenjë e zemrës e shëndosh, nga mlefje dhe urejtja. Kur besimtari lutet për tjertë, kjo të regon që kjo ka zemrën e gjonë. Zemrën e ti është e pastër nga mlefi edhe urejtja për tjertë. Ska mlef. Nuk ka kur farë urejtjën dhe i tjere. Edhe që se ka mundësi me pas, mos marveshje, mos pëlqimi, kundërthënje, e gjera tjera të ndryshme. Thotë, li enë ba'da nësë, le atë gjudu bitë duaj li gajri. Disa njerës si jënë bujarë. Për më lutë për tjërët. Nuk janë bujarë. Nuk dojnë. Jënë qka, jënë koprastat. Bel jetë dëkhir, gjemi, da'uati li nëfsi. Wa men shafakat huali. Të qka, kejtë lutjet e veta i rezervën, veç për vetën e ti, e njërë që i dënë. Njërë që i më shiron. Njërë që i pëlqen aj, e kështu më ra. Kejtë lutjet vetëm këtu i rezervën. Thot shekhu thot, wa la shakka anna hadha bukhlun. Dhe kjo s'ka dushim se thot të qka, është kopratësi. është kopratësi thot. Thot, wa hurmanun min nëfsihi qable l'gajir. Allahu Akbar, që kjo është fundi që kam pëlqeu më së shumti. Hurmanun min nëfsihi, thot kjo para se mi privu tjert, nga lutjet e veta e ka privu vetë vetën. Pse? Sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na ka tregu se kur besimtari lutet në sejdë për vëllain e vet, mbi kokën e tij është një melek i cili thot edhe mbi ty ashtu të qoft. Edhe ty Allahu të mëshiroft, edhe ty Allahu të falë, edhe ty Allahu të plotësoj dëshirën, edhe ty Allahu të furnizoft e kështu me radhë. Edhe ty Allahu të shëroft. Do të sit lutesh ti për vëllain tën, pa më parë se çfarë lutje është në sejdë. Me lajka mbi kokën tënde lutet tek Allahu azhël për ty. E ti ku nuk tregosh bujar ndaj tjerëve me lutje, ti paraprakisht e ke privu veten nga lutjet. Andaj kjo është nxitje. Lutu për ty sa më shumë që me lajket më lut për ty sa më shumë. Allahu është përbleft këtë shekht ma, këtë muhadith ma. I cili ne ka përkujtu me këtë fjalë shumë të rëndësishme, shumë të rëndësishme, shumë me vlerë. Lutemi jo vetëm për vetën, po edhe për ata të cilët mundet me pasë mes neve dhe tyre diçka, mos pajtim, kundërshtim, mos pëlqim, debat, apo ndonjë mledh e kështu me radhë, diçka që ka mbetë në zemra tona, Allah xhali pastroh zemra tona dhe na falë për gabimet tona, ato të cilët janë dukshme, ato të cilët janë fshehta. Sallallahu alejhi ve sellem Muhammed, wa akhiru dawana, alhamdulillahi rabbil alamin.